Oj zemra, nuk jam të munu me qitë kërkon keq. Besom se Që kjo edhe jashtë, po e thëm publikisht që kjo edhe jashtë e kish bo qatë. Po veç e thash, vlla, edhe ja kum thonë edhe aso edhe krejtve. Se momenti që e bën këtu e bën edhe jashtë. 24 orë, pse po tregosh para. Po i ka man. Mos bërtisni, flisni normal. Kjo është du tregu para gjykuse këto. Nuk, unë jam të e pa realitetin, jo para gjykuse. Jo para gjykuse, po pe foli realitetin. Po ik, ik. Që e thash, Hyge, me ty, me ty, edhe jashtë, e bën për shembull që sen, që po shkon me një djalë që është në lidhje. Pëlqim për dikon edhe nuk ndalon. Po normale të jashtë, do me të qenë të afër, unë e shprehi pëlqimin, unë e shprehi pëlqimin, unë nuk i shkoj për mas. Bravo. Unë nuk i shkoj për mas, Veç me që kjo, veç me që Qysh ke dorë në më Qysh ke, qysh ke, qysh ke. Që me pas veç i dalim, se ti këto në prapë të një wanna be Eliona Binakaj, po me vepra je wanna be Eliona Binakaj, po, ty të dhamë ky sen shumë, po Nuk jam vlen me diskutu me nivelin të të debatit, po vjen keq, po se të dhamë shumë, po, dhamë shumë, besom, unë jam Benki, Benita, Benita ka bo dy orë ma vonë. Unë e kum bo e para, po nuk e kum shpreh. Lona, ti vetë po thu, ti vetë po thu që. Ti di që e ki pas pëlqimin, po se ki shpreh, Eliona e ka shpreh. Për dyja të kom ditë më se keni pëlqim. Qa do me thonë nëse se shpreh, e shpreh, unë e kum një, unë e kum një. Ka dosh mu liru për atë pëlqimi që kje ka shpreh. Nuk dosh me vazhdu, kje u liru prej pëlqimit, u liru kur e shpreh dashnin, u liru kur e dha çelësin, u liru kur u një keq, se kjo po ban dosh me dikën tjetër. Pjesë në fund ditës, kjo prapë e di që kjo ka dikën jashtë dhe mund me lëndu. Kun me lëndu? A lëndohet ma shumë për gjesteve të atyre që rrinë të bërë? Po jo më në mos, se të mundosh, me mbrojt ato mu ngrit, mu ngrit, a, ju lëpini, ju lëpini mas favoritit, never, Benita nuk lëpini mas favoritit, kur, ju lëpini mas favoritit. Ta lëpini mas favoritit, ta lëpini se dikush e favoriti. Jo mas favoriti. Ti je favorit? Po jo se këta po menojnë. Po po, hajde shkoni mas favoritit. Keni me. Që ti, Eliona, nuk e ku e Po jo më zemër, se i rëgjore meriton. Qale më zemër. Faleminderit shpirt, e vlerësoj shumë. Me shku. Po, qa po thu ti, qa po thu ti, je të tregu shumë falc edhe shumë inagjore. Besëm. Rrana mu lidh me dikan që shkon finale. Ajo rrana ma madhe në botë. Ti pështon të na shumë, do më thonë shkon shumë larg. Finale është këtë ndryshe. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Jo, jo. Sot je nesër si. Po doj mi dal fjalë, se m'da aty në krevat që kem, që tha përveç Ludos, tha krejt që ta që jonë tha qëtu, tha munden mu largu në gjysëm finale. Mundi mëre, ej, me këto sene që kam bo këta, mund është më shku shumë larg, mund është më shku edhe 100 ditë me nejt mrena. Po jo rastisht më rone nuk kom dash me zgjedh që si lojna me bo, unë personalisht për veti. A e dini na i konë që mundi s'u pagu, që mundi ka shku dikujt kat, kur njëtë s'u konë kjep, se do të me konë këto, jo. Po, mundi paguhet, pik. Po, po Nuk e, po, as kishim mujti mi thonë një herë si shok lod. Qëtu na ki bu që në një muj. Veç pak, a nuk i kom thonë që nëse nuk keni pëlqim jo, për qëtu sene, veç keni mu keq kuptu? I ka thonë Londrimi sa ka mujtë si Elione si Klodit, nëse ata vendosin me lujt, është çështje e tyne. Sa ka mujtë jo e jemja. Veç pak, unë jom shok, po unë këtu mas pari e kom vetën tem. E para, ka pas raste që unë jom konaj që pse po përzihesh. Qa e tu fol ti këtu, unë si shok, unë si shok. Si ju veç e merrni këta, unë si. Do më thonë ti mërzit në çat lojë, po. Ti ju e merrni këta. Ti je shok i mirë, s'bën me fol, ti je shok i mirë, duhet me fol. Kur fol jam shok i keq e zhyti. Ama ti do më thonë da sene, dini mi da sene, do të me dit mi da sene. Do të me dit mi da sene. Keqën, ti ja përmend të razeza. Pse se kemi O ja ura me ta, ai e bava Katja. Londrimi, Londrimi është prezent. Londrimi me Klodin ja ka nis prej debatit edhe që më konë me Egerten, që aty ja ka nis me Klodin, që aty se Londrimi e ka rujt çdo detaj, a dolem prime, a dolem prime, te me ka prumi që i thash prit be Klod, rri qëtu, rri qëtu, rri qëtu dhe që i shkova mas. Pse? Veç për mos me lënë situatën me eskalu, që mos mu duk që tash Klodi është nominim, unë e po du me qitë Klodin këtë, as nuk e kam atë qëllim as e kom pas kur. Njaj që që thash edhe prom, pse menoni që ju kini me shku në finale, menoj është dëshira, shkojmë as shkojmë na nuk e dihet. Po, qëllimi i Londrimit nuk është kon, edhe nuk është kur, nuk ka lidhje, që Klodin me qitë keq. Jo, nëse Klodi o dal keq, është për shkak të vetës vetë që ka zgjedh me bo lojen. Edhe për ndryshe, dark nominimeve, as një pyetje nuk erdh, pse mendon që Londrimi ose Eliona mundu me qitë keq. Erdh pyetja, Përputhjen e Benites. Po, jo, jo, Edhe Elionës, edhe Elionës, Çka e për Tha se ti... Po është lojë që kanë Jo, jo, zgjedhë jo, me jo, botë ata, ret. jo, jo, pyetja ke, tha, pyetja, pyetja ke, pse tha po nuk po Po se shpreh... këta dojnë veç me thonë ata që ju kom vendu për ndryshe, po s'është, po se lo. Nuk muna na me thonë çfarë dojnë këta. E pëlqimit publika, çka ke çajo pyetje se kam marrë. Po, që Pse po, nëse a je Klodit të ka rrejt puthun ve, faqe vetën ty, apo Benita, publikun? Që- që- që ka qitë pyetje? Klodit ka Pyetje, puthun që- faqe ty, atë ka shoqe. Qa ka të keqe, pse du të mja kallzu dalë që s'më vesh? Unë e thash, Apo nështë me e ka Ljonin bo, në thash... kuptu që aty ka pas diçka më shumë. Unë e thash, unë e Po, pra, thash, kjo nështë e ka... kontendenca. Po të lëm të flas, zamër. Po normal Apo që kjo me lejon? fol, po veç jena tu përsëritë, ti po Zamër, do unë me e ra. thash, Unë nështë e ma qata me tonën. ndjenja e ka bo puthjen të më faqe, se sa ndaj Elionës ndarësëm që ja banin ballës e ku do koftë. Unë qitë sen e kum thonë. Benita, ti që të sene Unë ki që thonë, të sene po kum unë thonë. ti e Nuk di kom mas thonë për miri, puthje qa pa- më ki thonë ti mu. Edhe që që the E, po prap që, ti- po ti a i the prap që tu Klodi A që pishe që Klodi ti bini e provokim, din. taka, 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 Po, taka. okej, No, të ko- no, no, sen të kosh s'ka provokimi ndodhur. joti, pra me Nëse qitë ka- keq Klodin. nëse, Masi okej. po thu po bini provokim, Nëse që ka provokimi ndodhur që po e nëse bën ka ti, ndodhur po e diçka, bën me qitë keq Nëse shokin ka tam ndodhur diçka, Klodin. le del. Le del. Okej, po t'ja po thua për që po bini provokim. Se po e bën qitë provokim për me qitë keq Klodin. Ju. Po, Ju. po, Se publik i dashur, Po. nëse ka ndodhur Po ti diçka, këtu je me ta jap dorën në produksioni e shpirti jam. qet zamër. Tu je me ta jap dorën, as nuk të fajsoj, je Po super ti, lojtare. ti, ti ki qef? Po mos... Ti ki qef aj me po dojle? mos, Ajo po me pasha vetja këtu, zoten. jo me vetja, E kom thonë prej jo me fillimit, vetja që ja du ditën të e dytë edhe mirën, tretë që unë ja kom bo jo me Klodit, kom qef vetja me kom që ja face du to ma face me shumë ty në të finale. tyrën. A ndodh as ndodh nuk dihet, edhe prapi që ndrej qatina. Marroja, A që mendon ti unë që ta është Klodi, vërtetoj. a mendon ti që është Klodi njëri prej lojtarëve më të fortë këtu? Sipas teje. Po. Njëjti menim e kom pasur. Lëndrimi prej fillimit ka pas qef që me kon me lojtar të fort finale dhe le të fiton sa më i mirë, le të fiton më i miri. Këtë sen e kom thonë prej fillimit. E tash unë e po du me qitë Klodin keq. Nas një mënyrë. Qit pikë lojës, po. Nas edhe një mënyrë. Ah. Nas edhe një mënyrë. Qysh më Se rreski betohem qaf? nëse dikush e vlerëson kështu Klodin, jam unë qaj që e vlerësoj mas shumë ti. Pa marrë parasysh sa ju munoj me thonë që ja du të mirën, E, që ja du të mirën, që veç shkoni të ja të i bo bo qati një gropen, sekond. jeni të rajt. Qa janë të i bo Klodit? Kujna? Klodit. Jo ka... A din që sa e kanë lanë që aty? Veç pak. A të bo... O, ju kam boz disa. Ik maj, lene, shja frizuren, Si Klodi. identik. Që Benita o që ke qika? Sepse nuk po t'ju gjithë si GPS. Kështë që Londër. O, lëda, lëda, GPS-i që staje të e përsërit që të Jo, nëse kam përmend matë. Qysh mos e ki përmend, not janë i përmene, pra. GPS-i, GPS-i sepse para pëlqimit të kon raporti shoqëror, që këta kanë vendosur Keni me rujt pas po të para njëjtin edhe pëlqimit mas raport pëlqimit. shoqëror me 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 Që është shumë gabim nëse Pasi s'kishin pas- ndodhur. ekzistuar që pasi në krye pasi të po herës. para gogom. Nuk ka ndodhur tani pëlqimi. Pëlqimi Benita e Ti ka ki pas pas me kohë. shoqënor raportin me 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 Klodit ti pi fillimi ke thonë se më ka pëlqyer. E, e, e din, e ju di mas Pëlqimin e mirë ka e din. pas dhe unë prandaj i fola dje Benitën, sepse duke pasur një pëlqim për Klodin, Benita zgjodhi të kishte diçka me Tonin dhe Benita po ta Po, them prej natës se e ka dje bërë, u prej natës e ka mërzite, bërë me Tonin. Unë i Prej qëndroj natës, fjalës prej se natës ti e ka s'ke bërë me bërë Tonin. asgjë të keqe. Edhe unë po them. Asgjë të keqe. Ama me Tonin e ka Vazhdoj bërë prej të qëndroj. natës. Ama, Prej natës. zgjodhe të kishe diçka me Tonin, pastaj u kaluam tek Endri, kemi qenë bashkë të Endri dyja. sen s'ka pas. Ke qarë, ke thënë që e du akoma, ke thënë që sikur të ma sjellin këtu, erdhi Endri, patët atë surprizën, folët, pastaj u mendove dhe dolet e pëlqimi për Klodin. Dhe mbas pëlqimit Masi të që- Klodit, filluan lotët, Chelsea Masi zemrën, që e mbylla. provokime, Eliona i shkon për mas, unë nuk i shkoj për mas. Po në fakt, Mo hyki, është jena fakt mrena që ti e katër provokon mureve, kanë gjithkohë. ardhur ndjenjat që mi Dhe bravo kontrollojnë. qoftë je lojtare, por unë lotët nuk ti marr do seriozisht. Luto, edhe po Lotët ti nuk kom ti marr do pëlqen. seriozisht, më vjen Po, keq. Ludo. Ani ta Po, shkon ani hike dhe shta. Ludo, Apo na Lotët nuk ti marr do seriozisht. Apo në Se unë isha që ndenja një Se- orë me ty, një As- sekond Ludo. Okej. Ndenja një orë me ty, duke të thënë mos u dorëzo, këtë, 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 dhe ti ndërkohë ishe duke u tallur me mua. Benit, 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 Duke u tallur, Benit. Benita, edhe zgjidhi dhe lotën. Hajde, po folme neutral, neutral, neutral. Zgjidhi dhe lotën. Neutral, neutral. Hajde neutral. Hajde dhe ti, se je shumë inteligente. Je shumë gabim. Lot fake jetë më thanë që kom qitë. Apo menon që unë e qas lot fake, Jo. a? Unë e për rëfimin tam nuk kom ujt me qitë lot fake. Po rrëfimin tem, kur nuk muj me kajt, nuk muj më me kajt. A ban me vet Hyki diçka, Hyki drejt, Po, po vjen po shumë zotë keq fol për drejt. to. Shka ka penalizu, penalizu Klodin ose Benitën qaj pëlqim. Veç ta kallzoj. Si që ka penalizuar. Shka ka penalizuar? Duke u shtuar dhe ky pëlqim dhe duke u bërë akoma më i egër ky trekëndësh, Klodi, gjithë pyetjet që i erdhën në darkën e nominimeve kishte të bënte me goca. Po. Realistja jonë. Jo, more, jo, jo, s'e realiste, çfarë, është, është lojtare. Ha? Është lojtare, po kjo lojë nuk vlerësohet. Është lojtare, është ekspresive, ja vetës që shprehet që kjo që kjo jam, por realisht e bën kuadër të lojës. Ti. Po, ani si pas meje se... Sepse, gjithsecili këtu ka ardhur për veten e vet. Realistja. Po, gango. Ka backgroundin e vet. Çu e ke thënë do pleq aty. Ka tha, pleq. Ple, ple. Ple, kaka. Kaka, kaka. A ka ujë Benito si ma kanë? Po, jo ushqim s'ka mo. Ushqim mo s'ka. E ja, do të me hongër apet? Po, i kam pasur ma për zemrës, kam zgjedhur të hesht në... Unë nuk e di që ka që kjo pull me mua. Të hesht. Do me thonë ti, do me thonë ti edhe ku e sheh pa drejtën, shumë, U knaq. E ja bone ka kina pet, apo ti vish pëlshan. Jo, unë e Dhe mendoj se për që pëlqime po flasim, po flasim për qametin. Pa, se, Ka ja. ndodhë kiameti Pa, edhe jo, jo, e pa drejtës ju ka po Klodit nga femnat, po tham. E ka zgjedh vetë mër burri dheut. Është i rritur. Është i rritur. Unë do ta mësoj Klodin. Amo shumë e sene, shumë e sene Jo, ti, vëlla. shumë e sene ti ndihmon Klodit. Ja ke dhonë mendimin, i ke ndihmu edhe nga Jo, mo, Londrimit, pa jo Nuk ka gjutë. kërku mendim Klodi mua. Vetëm atë rast me Londrimin që doli në Prime, ka qenë rastësi, e kam, e kam kërkuar unë për të folur unë. Dhe ndërkohë u shpreh. Nuk ka ardhur Klodi ndonjëherë të kërkoj mendim mua. Gjithsecili jashtë e ki Do shkoj unë, hajde se do t'jap një mendim? Jo. mirë me krejt, do me thonë shok me krejt, si shok me kërkan. Shtu kam prit nashta prej teje. Jo, jo. Unë kam ardhë vetëm dhe kam qenë vetëm. Unë s'kam pas asnjë krah. Kam ndenjur me njerëz, po. Kam pasur energjin, vibe-in, po që të kem lujt me dikë, jo, vlla. Vetëm fare, tek pull. Amo, e, në pyetje tjetër, e, Hyki, a, a s'kish mujt Londri që ta me bo, ma shumë? Si? Londri, Londrimi, që se u konë që oj ofër, Dëgjo, unë për për pjesën se... Dëgjo, unë edhe Ja qenë atë, syt. edhe Kujna? atë, një Klodi. sekond, edhe atë që Si që ka bo kjo, patëm për shembull? debatin pardje, më O, fal, veç një sekond, pa. O, pyetjen, pyetjen, një sekond, edhe atë debatin që patëm pardje, Që që tash unë ka ju bëj? sula, ju sula, do me thënë po diskutoja me Londrimin në kuadër të shoqërisë, ama si lojtar unë e heq kapelen. Veç pak, Do veç të thonë pak. pas Pra shfryzu. ti ndajmë dy gjëra, Veç pak. shoqëria, Po, po çfarë, o, loja. veç pak, nëse Londrimi kish dash me shfrytzu diçka, e di që çto e para gjithë secilit ju kish bo qefi, se unë e kisha pas mundësinë me shfrytzu, plus me kthy situatën edhe vëmendjen komplet e unë. Me dalë ai që pjau qet delat edhe më fol për mu, jo për shembull më lujt ai avokati Po ose pra. Po qysh e kishi bo? Po, Po, Londrim, realisht po. po. Por, LD, nëse ti, unë e gjithmonë Ka qenë mirë për ty, jo, çfarë ke për Unë, po dhe veç e, po veç e mora si shembull, që për shembull kreti, se masi e keni thonë edhe ju kishit pas qep. Po, unë që të thëmë, Klodi është një prej njerëzve ma inteligjent. Edhe Klodi e ka di që e ka bën, nashta se ka di që ka me përfundu situata deri këtu. Kitë sen, po. Po, e vërtet. Nashta se ka di që E vërtet, mundet me marrë po. situata deri këtu. Po që o koni vetdëshem, Ja, nëse po po që o bën koni ti vetdëshem që o ka inteligjent, bën që nuk s'po bën ti konë. inteligjent, u dash me di që ç'të ka me ardhë. Emocional inteligjent, Po sot. zemër, veç U dash me E di, unë te kjo, u dash me di që ç'ka me përfundu puna. Prindi U Klodit. dash me di që Unë ç'ka si me Klodin përfundu si Elionën puna. i kum qillu pa dal as edhe një video në Prime. Guys, nëse ju nuk po doni mu njoh për çdo sene, dini që keni mu keq kuptu. Ka ndodhur Prime që më keq kuptu over and over and over again. Çka me bo Lëndrimi? Çka? Ti i kon A ka pjesë. pas E, raste që ndonjë- vetë o, edhe ju keni Nita, thonë Ti i kon se ti pjesë. përzihesh ka njerë Klodit, edhe kur jam përzi për me Amo ti i këshillu. kon pjesë e këse- e këtë Edhe me për me dëve. këshillu. Ti i kon pjesë. A e kon ti aja që ki thonë po Londër ka herë përzihesh Klodit, e unë atë përzimi e kom bo për me këshillu. Edhe prap kom dalë sikur ai shoki që po munona edhe mi përqa Elionën e Klodit. E jo, këtu jeni shumë gabim. Pse kena pas debatin të bicikletat? Kur u dal e debati i parë që u kon opinionist Valdrimi? Se do me thonë, Klodi me një farë mënyre, ka menu edhe e ka pa që unë po munona me përqa Elin edhe Klodin për do këshilla që ja kom dhonë. Londrimi u dal përqarë se jo ka vendos, jo, ata e dinë që kanë raportin, na jena treshe, por raporti jam me Elin o me Klodin, edhe raporti Klodi Eli janë komplet different. Që mu nuk kem ka taku mu përzi. Po, megjithatë ti the që unë mund të doja ti ë, shfrytëzoja situatat në Po. favorin tim dhe nuk e kam bërë. Po, jo. Tani, në këtë treshen, Fakti që ta thash edhe dje, që del keq, është pikërisht fakti që ti në një moment të caktuar zgjodhe të flasësh. Bravo. Gerta, po pse unë e zgjodha të flas, veç pak, se unë e kum pas gjithmonë ato, që nëse fol, veç pak, unë, po, jo, du të ta jap arsye nëse ti thu që pse që ti del keq, se Lëndrimi, non stop është livdu edhe është kritiku. Lëndrim, je tregu mjaftushëm shok i mirë, je me një lojë, është koha me fol ato që ti menon. Edhe kur Lëndrimi vendos me bo atë sen, që do me thonë me nxi spresin, Lëndrimi del shoki, Bravo pra, sepse dy të tjerët nuk e kanë bërë këtë. Më jep çik letrat, ku janë letrat e lagura? Ka ato banorëve të tjerë. Jo, bre, le pra pra pjesë, le të thonë shok i keq, shok i mirë, Lëndrimi e ka kallzu veten kush ë. Jena me një lojë, çka qysh tek thëni është komplet diçka tjetër. Ashtu, al contrario. Jo, për funi, për funi. Jo që të dorën tjetër ka. Jo, jo, Hygert. Qashtu? Kape qesën e me dorë kape që të mrena. Ashtu, bravo, ashtu. Isha dek me bom ju këthy delja që tash me mësy. Vllai ma që shta keni pru edhe naj dash tegër. Qyqja, ai të gjuan o vlla. Lëndrim, a ke pas delje? Po i kena majt do kështu, veç jon sill në për mahall ka kanë desh, 3, 4, për qef. Jo që, jo shi që s'kena majt kështu. Veç lob, vjeta, dy kuaj i kena për qef që i majna, kuaj. Bile dej vone kena pas një bardhezi. Si në për filma. Veç i lejshim shut në për shtalla. Në për livade. Po. Se po juve dy ditë për një javë? Po çashtu i ka ra tash. Është në s'është diçka, jo. Jo, Kush do me votu voton? Unë kam përshtypjen që shkon në mënyrë progresive. Do me thënë, 3 ditë, 4 ditë, votat shkojnë progresive. Kështu që Kush do me bën diferencë. Votu voton. Progresive, pra në kuptimin ka një trend. Nëse ka shumë vota për lëndrimin, si 3, si 4 ditë, prap shumë Po, vota do ketë për lëndrimin. Sa më shumë vota që të bën për 2 ditë, si për 4, si për 5, Nuk është se bën diferenca jo. Tana nëse për shembull... Kur e keni darkën e nominimi jo? Nesër e Nesër në mbrëmje do të më pas. Super. Wow. Tash jarë sanë, tash, u sa pyetjet me spec, kanë me ardhë lëndrimi. Vallai mirë se vin, mu më pëlqen. Që do jetë shumë e bukur se darka juaj, kjo është e sigurt njerëz. Ah, po, si ka zgjedhë lojtar. Çka ka bë ky? A po çfarë lojtari? Çfarë lojtari? Merr milionin edhe zotët e gojës. No, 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 veç veç një moment. Veç një moment. O. Ja ka marrë menja, që ku e finalistat, finalistat. Bene, a e zgjedhe Klodin? Normal që mas Klodit, une e zgjedhi Elin. Po. A e zgjedhe, kënë e zgjedhe personin e dytë? Ludon. Normal që mas Ludos, une kesh mes Dolces, O, ti ke mujtë mi zgjedhë lojtarët ma të fort, lojtarët ma të fort i ka zgjedhë që ke benki. Zgjedh ke labi, që se kisha bu kurr. Se nuk pat Lojtarët ma të fort. Se nuk pat keqe. Lodin, Labin, Ludon, Dolcen. Labin e ke zgjedhë fundit. Labi Jo, jo, lojtarët, lojtarët ma të fort, se një kur. Benit, urime javën ma të suksesshme. Lojtarët ma të fort i rakon. Lojtarët e fort, kisha kallzu ti shkon... Ta qyrëm rrë më së Deri te Klodi, te Ludo, okej. Nuk e di se Dolce Jena me një pikë që krejt kena me kuptu kush ke lojtari fort dhe kush ke lojtari. Labi. Bravo. U vërtetu që është dhizët Bugatti. Për një javë. Lundër, lundër. Ose merr djalin qafë. Qysh e ke ul, rrit në tash. Rrit në tash. Rrit në tash. Mos u bëj shok i keq. Shok i keq, jo më bo. Shok i keq, jo më bo. O, ti thuje sa dush atjo, lëndrimi e din kush është. Lëndrimi e din kush është. Nuk është fake, tu i thonë që du me të nimu e tu më nuk mja bo grupën. Qysh... Keq na pas ka palu, treshi për sheshi. Në rëndësi unë e niva një opinion Valdinit Keq na pas ka palu, treshi për sheshi. Për Ludon, që ke që tha diçka për një mentalitet primitiv, që po shkon dik... Unë sa mujta me kuptu. Jo, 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 Ajo. gjatë mira ka pas. Unë e kuptova ndryshe dhe më bëri përshtypje. Ka pas se e ka meritu. Tregoj vlera. Jem, jem, u pajtu me Ka votat e tregu vlera. publikut, se ka tregu vlerat, edhe ka dho vlera jashtë, për këto që është. Ah, unë nuk di diçka primitiv, Jo, jo, sorry. primitive tha. Ha? Primitive tha një më, një më përpara, dini. Keq na ka palu, Djeta ka dhënë vlera që neve u pam sy më sy. Falni, pra, gabimi jam. Gaboj, moj, gaboj. E, more djallë, të energjia. mos ju besa. Këta s'janë definitivisht, këta janë si fmi. Si fmi, si fmi. Ah, drejto sa dush gishtin. S'ka lidhje. Po, po, unë e kom qitë punë. Po, po. Po. Normal, Unë e kom qitë Unë e punë. fiksa si mu që me mjena i lupë. Ta kisha jep dorën, por realisht ti e di tendencën tone, edhe nuk pajtona. As nuk ta jep, o ditë e natë, thuj ti shok i keq. Për deri sa nona jote vjen edhe më livdon mu si person, po për çikën e vet, edhe ty ta... Po që kjo edhe me kallzu se njerëz jashtë i shohin sene. Betohem se çika e mo fort Jona se ty, e jonë mu. Betohem, betohem çika e mo fort se tina, fort se tina. Se unë, veç pak, veç pak, për deri sa, për deri sa unë, edhe që se kum pas një raport mirë, ja kum dasht mirë në Benitez, para mendoj se muna m'ja dasht mirë një raporti që një personi që e kam një raport shumë të mirë. Edhe unë ta të mirën, po për lojtar ta jap dorën, vlo. Ty të rrit. Po jo, më ras nuk lodhna. Ja japa dorën, më për lojtar je top, vlo. Jo, jo, edhe konga jote si ka 200 milion views, faleminderit Tina. Po, ta jap dorën edhe për ato, do të ma zgat për Bugattin. Për Bugattin ti e ke bërë më. Faleminderit shumë, faleminderit po, për lojtar që ja ke ngul, ja ke ngul edhe mirë. Sa mundoheni ju me mi ul meritat edhe vlerat si njeri. Ti je më trapak, me bërë Le të thoni çka po. Le, jo, mendoj që edhe e menon qashtu. Pastaj po dhe s'la fjalë pa thonë. Po. po, për këtë pjesë Lëndrimi është shumë rahat me veten. A s'ka sa vetë si ka. Jo, pasha zote. Ai. Jo, ajo kon për lopin, o burr. Po, po, je kon. Ludo, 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 po, po sungut. Lavi, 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 mos të tët, lodët ka me dy ka me qunë Bollywood. Lavi, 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 mos të ngut, se sa e po fol, veç me ban... Mm. Ti je ma trapa. Që ludo na, admi... që ludo na admiron në heshtje, unë këtë sen e di, që na dënë shumë, na dënë. Po, është lojtar, ludo. Dhe që jeni fiksimi i ti, jeni. Po, ludo na dënë tepër, unë këtë sen e di. Se di se kur e shfaq atë pjesën emocionale, shkrihet. O, s'më i kthejnë ako, o, ti je kështu e ki gjakin, kështu je kështu, po Ludo është lojtar. Ulu bëjnë një Bravo, Ludo. Bravo. Keq na ka palu, treshi për sheshi. O, Se? Çka po tani për ty a ka hije, s'ka hije. A je ti advokata, ti, ti na si 5 milion vetëm qove poshtë, kishim ato të mire. Le poshtë zotë si ato të mirën kërkuna, e të poshtë zotë. Ai... I për sheshi, na ka bo Se a di që është frika e Benitës është qas, kjo s'mundet me lujt vetëm, për që ta këta dy të kanë gjetë një tjetrin. S'ka Benita loj vetëm. A e ke S'ki me loj vetëm. Kje e qetë shumë prej vetit Luda. Çka ke bo ti? Benit! Ja, ja, ti e shku mesave, Po, ti e shku të i mesave, me aftësin që e ka me hi mes dy personave. Benita njihet për mesa. Benita! Ja, shku që kjo, kjo që nga qo i për mes Klodit të Benita, Benitën e njohin si Benitën juve treshi për sheshi, treshi për sheshi, mu bile Benita, Benita, apo jo treshi për sheshi, me do Kloelin, pse ata të bashko kanë? Ata të bashko kanë? Po bre kjo qika që të kene ndo Kloelin. Sa ata të bashkë lidhje jona, s'pe disha. Unë s'e di, as publiku s'e di. Veç e di që nuk din shumë sene, Publiku, as... Veç e di që nuk din shumë sene. Bravo, Klodi për qatë keq. Jo, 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 Bravo, Klodin e qatë keq. Bravo. Momentin që thot, nuk jena të ditë shumë sene, do me thonë, kam premtu mas njëri tjetrit, për deri sa e që lidhje. Veç ata dy e din. Adios. Atë sen, veç ata dy e din. Po thëmë ty, që je shumë gjeloze ndaj Elionës, që nuk din shumë sene. Benita për kundraze as një klip nuk del, tu full keq për Elionën, ajo del për mua, çdo prime tu full keq, edhe kundër meje. Mirë mendimin Po, shpirt. Klodi, qa që ka frikë se po del diçka me zor të të nejt me këta dy? Me zor, mëre, me Po qa zor. ka me dalë, moj Klodi vetë ka zgjedh që të lojo, vllane, Me zor je tu jep gas, po kisme finale, po shkon Eli Eli. Ani moj, le të shkon Allah i koft. Me zor je tu Gjithë jep kush para teje. O, ma, o, dal, bre, qa me bo, dal, po nuk dal, nuk dal fake, si kur ju, kalonin karakteret e juaja. Po le, dal si bre, Benki. që, vetë se kjo që i ka qëtu eks shprehje ekspresive më që e bojnë real. E realisht është kukra fake i rak, fake i lekut. Benki, Nëse dënë të me thonë, unë jam Benki, Benki, e qish i thotë, qish e po ndaja po, Benki. do me thonë ti e tharë mi fake-it, me ty nëzimet fake-it. Bravo, për që ata tjetë për vërtetoj tharë mi ndryshe. fake-it. Për që ata, Po, zote. për, a vallaj ma fake se ti që e ke majtë shukin edhe fund thu ma ke thith energjin, ma fake se ti se di mo. Ma ki Ma thith fake se ti energjin. mos e di ku Dëndrimi shkon. e ka thonë prej ditës parë. Edhe plus a je gay, a je biseksual. Biseksual. Wow. Lëndrimi e ka E thonë dyta. prej ditës parë që lëndrimi Klodin ka edhe qitë shukin Elin te i ka poshtë. shfrytzu me u kariku me energji. energji pozitive, do me thonë, jena kariku me njëri tjetrin. E kom thonë, mëre. Ka janë konë smut jashtë, pi pozitivitetit të një janë shnosh. Po, po, Se ka kariku për lema, ju ka interesu. Pozitivitetit fake. Janë infektu prej, prej budallaqeve tua. Që se merë Klodin e marrën? Fake. Lesë o cela, kjo e ka këtu roletat në sy. Ko drejt. Që edhe mja qenë në prapë. Ko drejt, jo ko drejt. Ko drejt. I ka mekanizmat e prish. E diskutojnë atë punë prapë. Ja qenë roletat dhe shku t'i bojnë shklup. Ojson, Publiku duhet me ditë se kjo është i martum, në çfarë aspekti ka thonë që se merr Klodi e Kuadër të lojës se lutem nuk është asnjë personi që me i. Por zotin, që u bo diçka heshtët. Me zëri të jep gaz. Me ti nxirret peki. Na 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 me zëri të jep gaz. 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 Gaz, gaz, gaz. Vënë diçka tone. Po. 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 Ej, ej, oj Suanit, bravo të koftë, se që shumë paska i ku këtë sen, buqës mi këtë sen. Ej, vetë ta të darka që deshti më këthy kundër labit edhe Ludës, ta të darka, hej, Ludës, se nona jeme nuk u ardhë rastisht, që ta shpedi pse të ku ardhë nona jeme, ta shtë të jo Luda e ka pasën loj, se është fake, është kokra e fejkirizmit, me këta nxinet fake Me Beniten, nëse doni me bo, do me thonë nxinet fake Je fake, oj zemër. Fake. Fake, moj. Ik, zemra, se prej teje, mu sa më intereson. Ma fake se ti që, ma fake se ti që ja ke ngul shokin bam për mas. Po më ki respekt për vetën, o ardhën ajo të të ka thonë për qitë person. Bam ja ke ngul. Rri kujdes. Bam ja ke ngul. Po pse s'po fol për vetën? Edhe ti tem, edhe ti tem nona jote. E çka më tha nona jeme? Nona jote, tha? E di ti shumë mirë. Çka tha nona jeme? Atë kam thonë. E din. E di shumë mirë. Mu ma thirrën Klodin. Atë kam thonë. Me vlerësu shokin. Ma çta thirrën? Motra Klodit e më thirri mu. Eliona na thirri. Ma kam po, a mi do dhurata për qikat. Tha nëse del ose diçka, tha falëm diçka për qikat e mia. Dy, tri herë, ma shumë a ki thonë. Lejoj Benit se e ka bo Shpirti jeme. Interesant çka tha ky. Që e Benita realiste që e tregon vetën që shosh. Po, po, Zemra na s'kena shprej pëlqim për njani tjetrin që për tu është buri martumi Tona me bashkë në lutë. A di çka tha Olta? Se tash më A di çka tha Olta? Jo, jo, a di çka i martu. A di çka tha Olta? A di çka tha Olta? A di çka tha Olta? Ajo ka pasur një të shumë fort bashkë. Bravo. Jo, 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 jo. Kesh na ka palu. Treshi për shesh. Kesh na ka palu. Treshi. Edhe pasha zotën. Hej, edhe mos me fitu. Po bash, dalëm na. Nuk dalëm fytyra fake. Për mos me largu lutëm prej vetës. Kush? Po. Unë? Loj nga ku ka të Po çka ke thonë ti? Ti çka ke thonë? Ti çka ke thonë? Po? Sho. Mos shaka me ka më vetën se o Se baba. kallzo e buqe. Ti e fake. Ah, Benita Zena i dul fyra. Wow. Benita fake. Po ti çka ke kallzo, çka ke dashur me thonë? Se kjo po del shumë ulët, në rast se nuk e sqaron. Lojtar. Po thot na dy ra Lojtar. shok të ngushtë. Sqaron ti që to me Ludon ti për loj, do me thonë, e pranon edhe Urime. kjo që i ka thonë Ludo. Uri, Që urime, shka nejt kjo urime me fitor. pushtrimin, vlo, e që shtanë që kanë full sene intime, Intime? jo, jo Me Ludon, me kur? Ludon, Kur? A intime, tha! Ajo tha pasha zotën po. Intime, Pasha zotën po. Pasha Po zotën. ta ba intime! Për- për gjatë- Intimitet, diçka intime. Intimitet, okej, më fal, intimitet, pro edhe afërmitet, dy. O, hyge, hapi dash, za ma praj se intimitet, tha. Kini full, tha, për sene intimitet. Edhe ti plus, në qato momente, ti e ki bo ftyrën kështu. Ua, Po po diçka ua. intime u përmen. E, po, Intimitet lutem, diçka u Intimitet po përmen. intime, a diçka. Intimitet, po. Po po Jo nuk o intime. diçka muhabete biseda intime Valloj, u aty kam përmen. po, aty kam po, diçka uruna për derisa e kanë Jo, cek. jo, diçka u përmen që E aty. po, unë që sa janë të e tonë. Humori i kushtrimit të kone. A din sa ulët ti të dol në në qitë pikë të lojës që jetu e shfrytzu veç për mos me largu për Ludës edhe mos me sqaru muhabetin që të ka thonë mos e merr Po, unë kom fol, unë kom fol me Ludën, ku pedin që s'kom fol me, me Ludën? Nuk e ke, Ku nuk, pedin? jo, jo, Po, si ku pedin që s'kom fol? Jo, jo, Ku du me pedin që fol s'kom në fol? këtu. Jo, jo, No, s'është no, me- na, jo, na jo, dy nuk kena ka me marrë fol. Për që ata e kam une, na dy kena bisedu. Qa keni bisedu? E kena sharu. Qa u sharu? Nëse den prime, Qa u sqaru? Si po dukesh si me një Qa u sqaru? A din sa keq bjen ti? Nëse del A din sa keq prime, e sheh, bjen? nëse del Unë nxo Benitën aty shkallë. A din sa keq je tu Hajde, dal? Që ti veç mos me largu. Ti nuk je tu sqaru me një llaf që të ka thonë burri martum. Veç për mos mu largu prej ti na Oj zemra e burri martu, po na s'kina moj pëlqim, po llogarit qa i tu fol mas pari. Mori, Mos e llogarit mori, pëlqimin, mos e llogarit pëlqimin. Ka thonë për ty. Qa ka thonë? Benita. Qa ka thonë kuadrës Je ka lojës, qetë e vetën nxiti shumë për keq. vetën. Je ka qetë vetën shumë keq. Ua, Se që të ti jo darka, që ja ke ngul të tikën darka. shokit bam. Ja ke ngul bam bam për mas. Që se të kem lodhë. të Bum bum, bile një jo po dy, Të bum bum. darka. Qa ta Keq na ka palu, Që ta- qa ta ti treshi të për darka? sheshi. Jo, jo, lot do të mirë pas tash më kujtohet pse nëna jam i pas ka thonë mu këto fjalë. Po? Tash mu po më vjen në mend pse nëna jam i pas ka thonë këto fjalë. Tash Benita po nuk e pajsoj se nuk ka kapacitet me lujt vetë. Valla, Edhe i ka vjen shumë. do në krah. Unë e Kështu vet, që kjo është në gjendje me Ludo, përdini disrespect. vet jam une. Që ju ka bo për ti për lojë. E kjo ka zënë sa Disrespect, fake. Që na nuk kena Fake. pëlqim ndaj njëri tjetrit, është Fake. burri martum, ka fëmijë Jo, ti e di plus. që s'ki. Po ky vetë ka kallëzuar që nëse ishin kon kamerat e kthyme, nëse ishin kon kamerat e kthyme, e din ti Allah sa i për kuptën është ta shumica e menon, po nuk e shprehin. Ai bile e thot, nështë Ai nështë e thot. Ah, i Benita Zena, po ti e prek Po një am herë ka për që prek cen unë të ai sana, darka. am ka prek ana ai Po se sana, na të fol më ka për prekne, fol, vlla. veç po du me kallzu sa fake je, në momentin Se që vendosem more një fake, kry kundër, se more që ta fake, bona se une, fake, që ta bona se unë Benita do të fake, lujt vetëm se këta ju kundër lodër, se fake. këtu ma bone Londër, mos ta nisë unë i kom Edhe atë bombat. ngusht, po ngusht. U kam bombat. Bombën u e kam kam. bo- Jo ti ju ki kthy Bombën e kundër, kam. realisht kom pa që ti ju Bombën ki e kthy kam. kundër. Si labit si lodës. Qa? Qa? Po do me thonë kjo për interes, po për pika dhe që si muhabeta do të peshu të muhabet. Bravo, do të me Alba e dy do të peshu ky muhabet. Po qa jam tu? Po na jena fol mor, jena fol me Ludon, jena po nuk ka punë që t'intereson ty mor. Ja dy ja kena fol, na unë edhe Ludo kena fol, kena jena arsyetu. Se dhe në fundi, na vën njëri tjetrin. Suanita, zamra, me mos mos furëm shumë disa sane, okej? E dina, unë edhe Ludo qa kena bisedu, qa jena marrë vesh, Qa për jeni këtë marrë sane.